الرايش مك يا دنيا. Të fjeli jemi mësumeni prej pleshve, prej si jemi ba me dit. E një e kem një, po... Me kuptu e dikuj t'i ka dashtë shumë ko. E dikush hala se ka kuptu e. Me det. E rrejshme. Po, vla, e rrejshme. E rrejsh me po qka? Ti sot je, ne esër si je. More, sot je, sot si je. Je bëzor, mlel pasuni, bile dikush, dikush kele dhe mbi tjetrin për me mlel sa ma shumë pasuni. Mi e hangër hakun dikujt, me mlel diçka që her do kur ka me lanë. Është fort e ullet. Fort. Fort e ullet. Nejse. Për me të ba me kuptu ma kalaj o vla. Po t'i kujtoj dhe sajnë që pa thamë në shtakan me t'ba, me thamë me vete. Sa t'men që mi kemi pas pleqet. Sa për pare e n'kon ata. E sa për mas kemi mbet ne. Kur folit për realitetin. Na... Na jetin krejta andre e kena. Po për vallaj, krejt andra, andrat pa kuptimta. A e ke menu në i herë, a e ke menu në i herë që t'vjen deka kur ti i ke punët pus. Ose, kur ti i ke punët mas miri, t'u prit me shiju jetën. A e ke menu në i herë se sa mreti, e sa sultani, hajnë sot dhe. Ti. Ti që po jebë zërë pe njeve me i bo dë. E pe i dyve me i bo dhejt. Ani, ani puno. Puno po musu banë kur robi që t'yne numrave. Mos se mundesh me udergjën shtrate, mos me pas mundësi me shiju asë nishin e asë dyshin që e ke fitue. Zotin arujt. Nuk jam të thonë me u bo dëmbele me nëjtë ratë e mos me bo asë një punë se dynjaja nuk është kur gjami. Jo, jo. Riskun lëpe. Por mos i letë do punë më të meqme për me ishtu numrat. Hak është Zoti. Ajna ka prun dy njën. E ajna merë. Të aj këthejemi. E këtu... Këtu nuk ka dyshim. Pse së rëngati? Pse së rëngati për këthimin kur do që tjetë e shkrume? Kujtoj e Zotin. Një mëje fukaran. Një mëje fukaran hatri i ti. Malnoj e atë dit e nat. Knaqë me bereqetin që ta ka dhona i. Knaqë me familje. Knaqë me familjen tone. Rriti, rriti e vlad me dashni.
E jo me stresin e shtimit numrave. Faraoni dikur u pat qupesh. Shka kuj pasunise pushtetit që java Zoti. Nisi me menu dhe me deklaru që ai është vetë Zoti. Zoti java. Por dikur ja gjujti detin për mi. Shkoj po që shkoj. Shkoj si pa drejt, si pa bes, si rëna vec, dhe nuk mori as gjo me veti. Nuk mori as gjo me veti pos veprave të shëmtume, besimit rajshu me mashtrimit që ja boni vetit, e pa drejtsis ndaj halkut, ndaj Zotit. E të Zoti korri ato që e mbjeli. Njerëzit sot, prej pushtetit e pasunis që e kanë menojnë si janë dikushi. Por edhe kënaqësinë që e kanë të rrejshme. Ata veç me u knaqë, nuk knaqën kurrë. Lëmëturia është mrena në zemër. Lëmëturia është me njoftë Zotin, me e ditë që je në një rrugë që një ditë prehet, për edhe me kuptu se udhëtimi nuk kryhet këtu. E mësit prejet rruga, udhëtimi vazhdon. Por jo me pushtetin e pasunin që e kem lel për me veprat e mira që i ke bo. E me njojën e hakut. Lëmëturi është me kanë razi që kur dhe që prejet rruga me vazhdo udhëtimin. Ti që sot jetu menu qysh me zaptu dynjan, nalu këfjellu e menu qka mas zaptimit. Jale e vladve, apo ata mujnë me hup, e qka mas nej. Po që edhe në zaptufshin krejt, edhe ata e lojnë dhe e hajnë. Dhe si kur krejt ata e para teje, e para tyne. Ani puno. Puno vyej. Banoj do bishëm. Por me gjeshtën kry. Me mend shnoshëm u subaro bidynjasë. Kër jebë zërë, ja kushton jetën pasunisë e pushtetit, mos më thuaj që jetë ju e shiju jetën. Ti jetë ju e rajtë vetën me i mëtë që keme konë këtu për gjithmonë. Edhe me kapë krejtë që ka dynjaja, ti prapë keme lypë hala. Nuk i mërnu për gjithmon jetën e kësaj botë. Dekja të gjenë ku dhe që t'jesh. O Hazreti Sulejmani u komret o kusht tjetër. Burë maj mire, maj pasën saj, kush mundet me kanë. Kërkush. Zoti edha pushtet, pasuni, diturije, boni pejgamber, por shkoj edhe aji, e dynjaja nuk i met. Po si meti ati, kuj tjetër kam i met. Kërkujt.
Să mă șum. Să mă șum ce fiton pasuni dunia e aq ma te e për lyp. Kja është dunia mashtruese. Habitet robi. Habitet robi e nuk e din që dunia e për dikën zgat sa ka mes ezanit edhe i kametit. Dumirit stu do vargje. Do vargje të shpirtit për këtë farë dynjaje. Ej valla dost. Edhe kësoj një thaqin dynja. Ej valla dost. Krejt janë rrena. Veç një është e vërtet. Edhe mallin e dynjas Zoti më na dhon. Deshtem apo jo. Thjesht. Kemi me lan. Mërë frim sa të munësh. Dikur s'kem e mujt. Po edhe vetë dynjaja si mbeti kërkujt. Kryhet. Kryhet edhe kjo se hitë qare nuk ka. Shkojmë ka kemi ardhë. Edhe hajde, ej valla. Pa më thuj o dost. Më thuj pse zërë duesh me i dhanë. Me u bo rabi dynjas që një ditë duesh me lanë. Që po ma shpon zemrë një zaj kavallit, si kur donë më më thonë. Di gjo vla për i malit. Me rek i katin gulletin atë zemrë. Mos harro ka të cilësh për menet lumin emën. Emnin e vërtet. Emnin e dashnis. Me shpirt fakirit me lot të shiknis. Zanin e bilbyllit me mujt me këthyn fjall. Që shemallnon hakun, ati i kof shumë fal. Ndoshta ish zgjue zemra e kish fol qka dihet. Dynjaja mbaron. Dynjaja mbaron, po rrugtimi nuk kryhet.